E përmbledh një histori gjatë me tre fjale të rrëse. Ku jemi, qëfar nuk jemi dhe ka përkëmë. Ne, këtë të spitin 2020 jemi një zirëje, në përrysë se patë mërësisht e shdo 4 vjetë të tijet të zirëje. Se ishim bomë dhe rëzri, kërë në Arabia që me 4-5 vjetë edhe së mungihen, po me të dhe po e vje koha që sdo kërë dhe janë zjedhe edhe kohë ndryshime. Edhe besoj se këtë vetë do të kemë ndryshime. Do të jetë i pasurë pak në ndryshe, se sa hera dhe tjera. Atëherë kërë dashë, ne e shtërëmë ndorë, i dhe esmi. I shkumë rrëmë. Edhe një mandat, jetësëm, edhe një mandat, mendoj se qdo erë ka kofi, edhe kofi një në këtani, po kemi dalë të më rëzbinë, i poshatë që të kërkojmë votën të uaj, sepse vota është e shenjë, e shtrejnë, dhe shumë mirë e tjasoj edhe patmiri, se ka duhet të shkuar në vota i uaj. Këtë duhet shkuar problemi politik i Luginës për Shqevës. Kër ka zgjidhje, kër ka prije problemi jo. Ta që e përmëllë e gjuhta e ushtrisë në të për Shqevës me vetës dhe bujë mëzë. Na e thërëm, na ka pas as partis këmi pas as ne, kam tjenë në vizim populore. Edhe në që këtë edhe në që të më bërë, pas përfundimit luftës, u deshtë kryqime në politikë, u deshtë që të vazhdojë rrugën aty ku mbeti, sa amaneti i shokve tonë, në obligonë, në dytëronë që të eskë i drejtë, mirë dhe pahinë. Kjo është rruga jonë, kjo është zilja jonë, kjo është programi jo një Luginës e Kryesit Demokratikë. Nuk kemë rrugë tjetër. Rruga vetëna, rruga zgjidhjes politike. Çdo herë kjo pjesë ka qenë Kosovë, duhet të jetë Kosovë. Po për ta bo Kosovë, i duhet një organizim i mirë, me njerës të mirë, me elektorat të mirë, me një popull të mirë, dhe bashkim kontarë. Rëznica ka qenë në rrugë rëzidhës kontarë qëtore. Këto kanë lëvizë, lëvizje, lëvizje. Edhe ka qokë edhe ndërsheja, në ndërta është edhe jam rëznisa, që është ka tundi i jam rëznisës, rëznisa. Në te, këtu, këtë karton, duhet ngritet një lapitar, sepse është njëri emblematik që i ka dhonë emën e mbiemën të Shqiptarisë. Natyrisht ta se dhe të programi është programi edhe ekonomik. Gjdoherë jemi në rrugë e si për përkeqë. Nuk jemi fokusuar asë njerë me një lokalitet. Ne kemi pritëm që s'paku të keqë infrastrukturë, gjdo kënë të ketë një pomje ndryshe, sepse e rranë ndryshe pomje në vitin 2002. Komunës Bujanosi, përdojë që të bëtë ljufë, për me ardhër për pushtetit, për me tregu botës, po dhe anëmizhe me tregu se jemi shumisë, komunë të Bujanosi. Edhe këtë shumisë po të shpojmë edhe tani, edhe më shumë darmi të votojmë me 6 maj, mos arroni numri 7 ju sjellë fatë, ju sjellë fitore. I vetëmi numër është që jemi në rrugë një.
ka filluar, lidhje do të bëhet. Nuk kam kërkuar që të bëhet pjesë-pjesë, të dahen me 30 milion, edhe të mbetet Breznica për sëri pa u lidhje me Bonanosin. Ja ku është edhe antar i shirë të Komunat Shqipjeti, bashkë, pa dirkë, jo. Prioritet është Breznica dhe Malësia, sepse këto është arteria kryesore që lidhë Bonanosin. Pra të mu nuk ku më intereson sa kushton. Mu më intereson që kjo pjesë të lidhet me Bujanosin. Kjo të të bëndë realitet. Pjesa tjetër. Ndalesë. Takime që i kam pasë shpeti do të ketë lëvizje. Sot ne nuk kam hyën, për kam orë drejtë. Por, misis, por, shokve, unë nuk kam rrugë tjetër përveç drejtë Kosovës. Edhe kështu të tesmi bashkarisht me popullit e. Naturisht se ka nevoj edhe brambullon, ka nevoj pushën arsimit, e tim që kini mbetë mrapa, po me ardhjen time, me ardhjen e shokve të mi, do të ndryshohet. Zdo gjo, aty ku ka nevoj mas shumë ti. Pjes-pjes do t'jemi, dhe Malësia, po dhe ju, nuk do të mbetët në harres. Nuk ka të une, po është lartë. Po nisët prej lartë e poshtë, se di shumë mirë se si ka shkuar. Më herët, tash është koha të investohet Malësi, të investohet edhe në Breznicë, edhe në Dobrosel, edhe në Muhacë, po dhe në Zërbinë. Sepse është koha që të investohet, të punësohet, sa veta të Breznicës janë në komunë. Asnjë, sa drejtora janë. Asë një, sa vota vi, me thesë ka në ardhe. Se, si takon një vend aty, si takon një fost, i takon, po i marin për veti. Nuk ka të une, ka kushdo që bjet edhe me. Për këtë e kemi të shmu prej vitin 2002, të vitin 2012, edhe kështu do të bashkojme. Kur nuk kam pyetur nga e tjallë. Kam marrë listën, e në zëzve kam shku në Prishtinë edhe në Tiranë. Mund ka interesu me registru në zëzve edhe me pasë sa ma shumë dhe këta mund në komunën të edhe. Edhe me tonë amiku se di me esë drejt edhe me zirë problemi drejt. Natyrisht se do ko, do në mundi, po këtë bashkarisht do të zilëmi. Edhe këtë problemet. Edhe një, ma kërcjohet së da është, jemi në vitin 2012. Jemi në vetësimin e shqiptarëve dhe vetësimin e shqiptarëve. Êshtë pavarësia Shqipërisë në shqiptori, është 4 vjetori, i pavarësis Kosovës, atëherë e shqiptarë duhet bashkohet. Çdo shqiptarë tjetë i përmendshëm, sepse është viti i bashkimit kombëtar. Viti i lëvizjeve, viti i lëvizjes së progresit demokratik. Votone lëvizjen se nuk ju harron, votone lëvizjen se ju bashkon. Votone numri 7, ju sjell bashkim kombëtar.
ai